Në këtë ngjarje transishme ku zbashku me kryeministrin e Republikës Kosovë zotin Hashim Thaçi inauguroj autostraden digitale të kombit, autostraden në të cilën të rinjtë shqiptar, qytetarët shqiptar do të marrin internet me shumicë të shpejtësive më të larta, të brezeve më të gjera, të cilësive më të mira. Ky është një dhuratë, ky është një premtim i mbajtur që i bëhet Shqipërisë 100 vjeçare në këtë përjetor. Ndërtimi autostradës digitale ishte një investim i disa enteve publike shqiptare dhe enteve private të Kosovës. Në këtë investim një rol të veçantë ka patur OSTE-a që ka shtrirë në mbar vendin mbi 1500 km fiber optike, ka mbuluar distancën Qafmorin Tiran me 180 km. Investimi saj është mbi 9 milion euro. Poste e Shqipërisë dhe ajo ka investuar mbi 2.6 milion euro post dhe firma kujtese e Kosovës ka investuar rreth 2 milion euro. Me inaugurim në sotëm, Shqipëria nga 30 gigabajt internet që merë nga tregu ndërkombëtar, vetëm me këtë autostradë dhe aneksin e saj në Morinë, do të marrë 120 gigabajt. Dhe ju e dini, besimin tim të madh të sektori privat, por në këto vite, në gjithë këto vite, investimi vetëm publik përveç rrugëve, shkollave dhe spitaleve, ujësjellësave, është ky investim nga Posta Shqiptare. Dhe kjo është bërë. Dhe kjo është bërë me qëllimin e vetëm që të garantojmë shqiptarëve internetin me çmimet më të ulta.